Hajde, kam mojë. Ka të cigova me këne bosh të po. Ha? Me këtë cigova? Me këne bosh të po. Se? Ne e sërë. E bu më s'ka bëm në hajtë. Ka më përpara si ishin pjesë e stafit, do ishin këshu, kundra bandë. Ishin kundra bandë, do s'ne interesant. Si dha me zotit, nuk ti morë me zotit. Loja për dëmi, me Luani duhet të puthin në buzë të kretë. Ja, ti puthin në buzë në i jasë në i kofë të ikërë, se që në sinak si asë sene që apë mënën ti. Ska më sejtë. Se për budalis një me, si budal, a ti pak tru po, qi, bravo. Dush me zgjellë njës me buksi, edhe me kërkonis. A do? Se zhësh më flasë më shumë. A dhe krejt të shi do depashojmë neve të shi. Po jo për debatën, po së është asë debatë, kjo është banalitet. Po gju banale andalim më është këni me. Banalitet. Se shë banë interes. Unë është përgjët ashtë putje. Më shumë në një më bujë interes. Loje dhe dënime. O, të shëtorë. Po sërë pari dhe më së në tesh për të. Bana shë. Më shumë. Pa jove po thejka, së në sjena kësi. Se më qa, pëse qa ndodhe më gërë? Po rrëme, Allah i dhe më se zgatë në këtë më abet shpagi dhe të. Po i këtë. Me merë po së. A i tha me të ku, tha. O, së të dinë që të më abet shpagi. Qa i the, më? Qa fa që u bojnë, Allah së. A dhe së, kena ne bujë për. Si, te ka me bokë si farë si sfida, asë sfida, asë palidhë. Për debate, i, i, i. Qa, abdo më puë, thasush? Qa, pepe, qa të gojë, bile, zinja qa të gojë. Luli! Thash, do bëjmë... Thash, do bëjmë lëra me debate, thash, do puthet... E, mësë mësë të da mëja më shkurë në ekstrema, po va këtë të shkatë ty. Do puthet, thash, Luani do puthet në buzë në kërë. Ja, ja, e, ja, ja, le. A përshë, që do është e kështë? E, le, mësë kështë, kështë është bulizimi keqë, për kështë. Kjo, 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 Ashtu e ndjeva, ashtu e bërë. Do është me falët. Po, shumë falët. Aje dhe Miza Kuan Buk e bën nevojën, amo. Ej, Zvan. Kërkojnë që, ju e se të puthjen ti për përmën, jo unë. Jo ti. Na hëngri. Wow, moqë e zëz. Na hëngri e këzoni. U bërë gjelozë dhe Teuta. Po e ditit Teuta që unë kam 20 lidhje me Ekzone? No, no, jo së di. E, po ja po të themi sot. Nuk lejohen të hymë këtu kur janë qiftë, këshu që. Të dërë shpi. O, Luane, mërë së rëzish, bre. Mje të kërkojnë gjese. Du grehi, jo, unë e thash, për zdo nuk e thash për ty. Do e të nga të mëja grehi. Po, ma, më së rëzishë, ma, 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 O, ju që vëj provokime, o te, po mos është mabet... Nëse është që i ka i bënë nërvozë, është s'kan që, në tomë si fru, në ovo... Jo, unë vdes nga që me grekur, për zotit, anë... Por e me vërte, po me të pritin një hal i malë, se kjo është mabet...